Moti i keq ka detyruar kapitenerin e Florës të ndaloj dalje në anijeve të vogla në det deri mëngjesin e 30 nëntorit. Të pezulluara do t'jen dhe anijet e peshkimit. Kjo pasi dalgët parashikohet të arrin deri në 8 ball dhe 1.5 deri në 3.5 metra lartësi. Masat, si pas kapitenerisë, janë marrë për të parandaluar aksidentet që mund të ndodhin për shkak të detit të trezuar. Në Durrës është pezulluar dhe lundrimi i tragjeteve drejt Italisë. Ndërsa, Juglindja është zgjuar e zbardhur nga bora. Për të shmangur bllokimin e rrugëve drejt Ardhës, është nisur dhe një borë pastruese. Reshjet e borës këtë të premte kam përfshirë dhe Valbonën. Reshjet e borës dhe të shiut si pas meteorologve do t'jen të pranishme deri në mbyllje të muajt nëntor. Temperaturat kanë nisur të zbresin, por i ftohti pritet të ndjehet më tepër ditët e para të dhjetorit. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.